Donald Trump u inaugurua si presidenti 45 i shëbave, përfundon epoka Obama në shtëpinë e bardhë. Asnjëri nga liderët e partive politike nuk po jep detaje për takimet e tyre për krimin e koalicionit të ri qeveritar. Analistët politik theksojnë se kreu i BDI Sali Ahmeti gjatë takimeve me liderët e qirë po luan lojë të dyfish duke vrapuar pas pushtetit. Tëftuarit në emisionin Arena theksuan se platforma e përbashkët shqiptare i shkoj për shtati një parti, ata thonë se VMR-ja nuk mund të shuaj prokurorin speciale. Mirë mbrëma, jemi takuar sërish me mua dhe në këtë edicion informativ me zhvillimet e ditës. Donald Trump është presidenti i ri i SBA-s. Ceremonia e inaugurimit të tij dhe zëvendësit të tij, Mike Pence, është përcjell nga afro 900.000 persona. Trump gjatë fjalimit të tij të parë si president i siguroi amerikanët se do të jetë gjithnjë në shërbim të tyre, pasi që është populli ai cili do të qeverisë me shtetin dhe jo partia e cila ai e përfaqëson. Trump nuk hezitoi të fletë për të kaluar në Amerikës si shtet, duke përmendur faktin si janë mbyllur shumë fabrika dhe vende pune, ndërsa me ardhjen e tij ai premtoi mirëqenie për çdo amerikan. After me, I Donald John Trump do solemnly swear. I Donald John Trump do solemnly swear that I will faithfully execute that I will faithfully execute the office of President of the United States, the office of President of the United States, and will to the best of my ability, and will to the best of my ability, preserve, protect, and defend, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States, the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Donald Trump mori postin e presidentit të 45 të SBA-s. Inaugurimi i tij u bë sot në Washington, me praninë e afro 900.000 personave. Para presidentit Trump, betimin e bëri zëvendës presidenti Mike Pence. Trump pas betimit mbajti fjalim duke premtuar mirëqenie për të gjithë amerikanët dhe siç tha, kthimin e pushtetit tek populli. We will face challenges. We will confront hardships, but we will get the job done. Every 4 years, we gather on these steps to carry out the orderly and peaceful transfer of power. And we are grateful to President Obama and First Lady Michelle Obama for their gracious aid throughout this transition. They have been magnificent. Thank you. Today's ceremony, however, has very special meaning, because today we are not merely transferring power from one administration to another or from one party to another, but we are transferring power from Washington, D.C., and giving it back to you, the people. Trump dhe Pence do të ndjekin paradën që do zhvillohet në bulevardin Pennsylvania dhe me gjas ky moment do të përcillet edhe me protestat të paralajmëruara të qytetarve që nuk e duan Trumpin si president. Ceremonia e inaugurimit ka nisur 2 ditë më parë me pjesëmarrje në kishë të presidentit të zgjedhur dhe bashkëshortes së tij Melania Trump dhe më pas me takimin e familjes Trump me atë të Obamas në shtëpinë e bardhë. Ceremonia në Capitol mbyllet me largimin e ish presidentit Obama, ndërsa presidenti i ri Trump dhe zëvendës presidenti do të marrin pjesë në drekën zyrtare të organizuar nga Komisioni i Përbashkët, që organizon ceremoninë e inaugurimit. Një ditë pas inaugurimit, presidenti i ri do të marrë pjesë në mëngjesin kombëtar të lutjeve në Katedralen Kombëtare të Washingtonit. Trump, me ardhje në funksionin e presidentit, do të jetë personi i vetëm i cili do të ketë qasje deri te kodet e fshehta për aktivizimin e armëve nukleare dhe në rast lufte. Ai e merr komandën e ushtrisë. Ai mund të lidh marrëveshje me qeveritë huaja, të cilat duhet i miratoj Senati.
Trump do t'i nënshkruan ligjet dhe ka të drejtën e vetos. A i ka për detyre dhe zbatimin e ligjeve që i sjell senati. 70 vjeçari merr detyrën e presidentit pas një karriere të gjatë të një biznesmeni multimiliarder, por të përcjell me shumë momente kontroverse. Ai nuk ka asnjë përvojë në politik dhe kjo do të jetë mundësia e parë për të dëshmuar veten edhe në këtë fushë. Emrimi i Donald Trump si presidenti i SBA-s ka nxitur trazira të dhumbshme në Washington. Mijëra qytetarë përfshirë këtu edhe shumë artistë të njohur që gjatë ditës kishin mbajtur protesta të vazhdueshme kundër Trump, kanë vërshuar rrugët e kryeqytetit amerikan. Protestuesit kanë shprehur revoltën duke thyer xhama të objekteve përreth dhe duke domoluar gjithçka që shihnin para vetes. Siç mund të shihet në video, për shkak të numrit të madh të protestuesve, policia mezi arrin që të qetësojë situatën. Pas 8 vitesh në shtëpinë e bardhë, familja Obama do të fillojë një jetë të re. Obama do të vazhdojë të jetojë në Washington, derisa vajza e tyre më e vogël të përfundojë shkollën. Presidenti i parë afrikano-amerikan tha se për një kohë do të jetojë në heshtje dhe se do të shmangë paraqitjet publike. Presidenti amerikan Barack Obama do të shkojë në pension politik dhe pas 8 vitesh në shtëpinë e bardhë do të fillojë një jetë të re. Si shkruajnë mediat e huaja, familia Obama do të vazhdojë të jetojë në Washington, derisa vajza e tyre më e vogël të përfundojë shkollën. Obama vetë se ka zgjedhur tashmë një shtëpi të re, në një pjesë të pëlqyer të qytetit Kalorame, në të cilën do zhvendosen me familjen e tij. Mediat shkruajnë se fëmijët e tyre të ardhshëm do të jenë Clintonët dhe të tjerë të pasur të njohur. Vlera e shtëpisë së re është vlerësuar rreth 5.3 milion dollar, por Obama nuk e ka bler, e ka marrë me qira. Obama është 55 vjeç dhe bëri histori si presidenti i parë afroamerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është në moshë relativisht të re për të dalë në pension, por në konferencën e fundit për media, ai tha se për një kohë do të jetojë në heshtje dhe se do të shmangë paraqitjet publike. I shkreu në Shtetit Amerikan e pret një jetë e re, me një pension që arrin mbi 200.000 dollar në vit dhe 20.000 dollar që do t'i takojnë dhe gruas së tij. Përveç kësaj, shteti do të paguaj mirëmbajtjen e hapësirave të zyrës, pagat e stafit, paratë udhëtimit, si dhe sigurimin e përjetshëm të shërbimit sekret. Obama në ditët e tij të fundit si president ka lëshuar një letër publike në të cilën falënderohet për mbështetjen që e ka marrë nga qytetarët amerikan. Ai u është drejtuar amerikanëve me këto fjalë: "Gjithçka që un kam mësuar në kohën time në detyrë, un i kam mësuar nga ju. Ju më bët mua një president më të mirë dhe bët që të jem një njeri më i mirë. Gjatë këtyre 8 viteve, ju keni qenë burimi i mirësisë, elasticitetit dhe shpresës, nga e cila unë kam marr forcë. Kam parë fëmijët dhe komunitetet të kujdesen për njëri tjetrin gjatë krizës më të rëndë ekonomike të historisë sonë. Kur harku i progresit të duket i ngadalshëm, mos harroni, Amerika nuk është projekti i çdo personi. Fjala e vetme më e fuqishme në demokracinë tonë është fjala ne. Ne njerëzit, ne do të tejkalojmë. Po ne mundemi." Ka shkruar ndër të tjera Obama në letrën e tij të fundit si president. Vjojmë të me zhvillimet nga vendi, bisedimet për formimin e qeverisë së re si rezultat i zgjedhjeve të 11 vjetorit vazhdojnë larg syve të mediave dhe opinionit. Asnjëra prej partive që merr pjesë në këtë proces nuk dëshiron të informoj ose komentoj bisedimet për formimin e qeverisë së re, as edhe epilogun nga takimet që kishte lideri BDI Sali Ahmeti me Gruevskin dhe Zaevin në selit e partive Macedonase. VMRO DPMN ka edhe 8 ditë mandat për formimin e koalicionit të ri qeveritar. Takimi i kryetarit të VMRO DPMN-s Nikola Gruevski, por edhe i kreut të opozitës Macedonase Zoran Zaev me kryetarin e BDI Sali Ahmeti, ende nuk kanë zer asgjë në sipërfaqe në lidhje me formimin e qeverisë së ardhshme. Edhe gjatë ditës së sotme, përfaqësuesit e VMRO DPMN-s dhe BDI-s qëndrojnë të pakapshëm për mediat për të treguar nëse ka diçka konkrete rreth negociatave për formimin e qeverisë mes dy partive, qoftë edhe në nivel të grupeve të punës. Pas takimit mes Gruevskit dhe Ahmetit, nga BDI në kumtesën e saj nuk potencuan as pak se kryetari i tyre me mandatarin kanë biseduar rreth formimit të qeverisë, por vetëm potencuan se në fokus të takimit ishte situata aktuale politike dhe biseda rreth zgjedhjeve.
por ndryshe vepruan nga vëmëroa DPMNE, ku antari i komitetit të partisë Antonio Miloshovski deklaroi se takimin mes Grevskit dhe Ahmetin e konsiderojnë si fillimi i negociatave për formimin e qeverisë së re. Megjithatë, sipas Miloshovskit, vëmëroa DPMNE nuk lëviz nga qëndrimet e saj, duke thënë se për ta është e papranueshme dygjuksia në tërë territorin, si dhe vazhdimi i mandatit të prokurorisë speciale publike. Pas takimit me Grevskin, Ahmeti u takua edhe me kreun e LSDM-s Zoran Zaev, por edhe nga ky takim nuk u tha asgjë konkrete rreth formimit të qeverisë në kumtesat pas takimit, të cilat ishin tërësisht të ngjajshme. Të dyja partit kanë informuar se është biseduar për pozicionet e të dyja palëve, duke mos biseduar për çështjet konkrete. Kryetari i vëmëroa DPMNE-s Nikola Gruevski ka edhe 8 ditë mandat për të formuar qeverinë, ndërsa gjithçka ende mbetet larg syve të opinionit. Analistët kritikojnë vrapimin Ali Ahmetit në përselit e partive Macedonase në momentet kur partit shqiptare kam pozicion të fort dhe vendimtar për formimin e qeverisë së re. Ata shprehen se Ahmeti duhet të presë në selin e tij politikanët Macedonas që duan të formojnë qeveri duke përmbushur platformën shqiptare e jo të vrapoj pas pushtetit. Si do qoftë, si pas analistëve Sefer Tahiri dhe Aco Kabranov, kreu i BDI-s bashkë me VMRO-n po përgadisin teren për zgjedhje të reja. Ndjekim kronikën. Takimin e mbrëmshëm të Ali Ahmetit me liderin e LSDM Zoran Zaev, analistët politike vlerësojnë si rezultati asaj që një pjesë e BDI-s nuk duan koalicion me VMRO-n dhe si pas tyre, Ahmeti ka vepruar në këtë mënyrë për të demonstruar vullnetin politik se ka gjasa që të ketë koalicion qeveritar me LSDM-n dhe liderin e kësaj partie. Ata nuk e përjashtojnë mundësinë që Ahmeti po përgatit terrenin për zgjedhje të reja. Analisti Sefer Tahiri vlerëson se pozicioni liderit të BDI-s Ali Ahmeti është i atill që ai duhet të pret në zyrën e tij mandatarin për formimin e qeverisë Nikola Gruevski ose kandidatin tjetër për mandatar liderin e LSDM Zoran Zaev e jo të vrapoj në selit e tyre. Unë shoh më tepër si një veprim politik apo një vrap pas pushtetit, gjë që është normale sepse partitë politike luftojnë për pushtet, megjithatë nuk e shoh si hap të arsyeshëm në kuptimin e realizimit të agjendës apo platformës politike apo deklaratës së përbashkët të partive politike shqiptare, sepse me vetë faktin që partitë shqiptare u ofrohen në një farë mënyre partive Macedonase, ose në rastin konkret kemi LSDM-n, e cila nuk e ka marrë mandatin, mendoj se bie niveli i kërkesave apo kompromisit duhet jetë më i madh. Unë shoh si veprim jo taktik i pamenduar mirë. Ndërkohë analisti Aco Kabranov takimin e mbrëmshëm e ka vlerësuar si lojë të dy fishë të Ali Ahmetit, pasi ai e ka kuptuar se Chelsea për momentin ndodhet tek ai dhe se takimi i mbrëmshëm ishte që të merë pik në fillimin e negociatave me VMRO-n dhe në vetë partin. Jas misam lekoni me ogrome not, por vëduj. Mendoj se ai ka rezistencë të madhe në BDI të shkoj me VMRO-n, ndërsa nëse pyetni personalisht Ahmetin, jam i bindur se përsëri do të vazhdonte me Gruevskin, përkatësisht me atë koalicion të tenderave, sepse në loj janë shumë të mëdha të hollave. Mendoj se Ali Ahmeti tani aktron se gjithçka është në duart e tij, por nuk e ka as pak të lehtë, sepse ka rezistencë të madhe në parti dhe tek shqiptarët, e cila absolutisht deklarohet kundër politikave të Gruevskit ndaj shqiptarëve. Ndërsa Ahmeti nuk do të donte të braktis Gruevskin, unë jam i sigurt në atë. Kapranov ka thënë se kjo lojë që po e luajnë liderët e VMRO-së dhe BDI-s është që të shkohet në zgjedhje të reja. Sipas tij, për Gruevskin problem është PSP-ja dhe Ahmeti këtu do ta ndihmojë. Idet për ndërprerjen e punës së prokurorisë speciale, qoftë përmes gjykatës kushtetuese ose mënyrave të tjera, janë ide tepër të rrezikshme. Kështu vlerësuan analistët e ftuar në emisionin e mbrëmshëm Arena në televizionin Shenja. Ata thonë se aferat e viteve të fundit duhet ju lihen prokurorisë speciale për zbardhje të plotë, ndërsa të gjithë forcat politike dhe institucionet të mbështesin punën e saj. Aferat e krijuara gjatë viteve t'i lihen në dorë prokurorisë speciale dhe të fillojnë të funksionojnë gjërat në mënyrë që të kthehet besimi tek qytetarët dhe të funksionojë shteti. Kështu mes tjerësh thënë Azmi Maliqi gjatë debatit në emisionin Arena që mbrëm u transmetua në televizionin Shenja. Ai shtoi se partitë politike kanë përvojë të mjaftueshme për të kuptuar momentin të rëndësishëm në të cilin ndodhet vendi. Dhe faktorizimi i tyre
duhet më bo me politika funksionale, mos të lihet vijave demagogjike dhe politikave në ajrë, por në kërkesa të shtrume mirë edhe një qeverime, një platformë të zbatushme që do të ketë kuptim edhe për deputetët që janë pjesë aty asaj shumice parlamentare. Ndërkohë, duke folur për të ardhmen e prokurorisë speciale, gazetarja Gordana Duvnjak tha se VMRO-DPMNE nuk e fsheh që është kundër punës së kësaj prokurorie, por theksoj se idet për ndërprerjen e punës së PSP-s në përmjet gjykatës kushtetuese janë ide të rrezikshme. Sepak një të rrasë zëbureve dhe KVS-jo e... Me gjithat nuk duhet të arrohet se në prokurorin special janë investuar shumë jetë, shumë dije dhe shumë angazhimi huaj rreth funksionimit të kësaj prokurorie. Mendoj se pengesa do të vazhdojmë, por me gjithat nuk duhet të arrohet se nëse VMRO-DPMNE i arrin që të bëjë qeveri, ajo nuk do të jetë qeveria që do të bëjë ndryshime rënjësore, pasi që për ndryshimet ligjore nevojitet shumicë prej 2/3-ave. Nga ana tjetër, duke i analizuar ndodhit rreth rastit Puç, profesoresha universitare Arta Bilalli tha se tërheqja e akt akuzës për rastin Puç është mundësi ligjore të cilën e parashojnë dispozitat e ligjit të procedurës penale. Siç dihet, rasti Puç është iniciuar ndryshe, jo direkt nga prokuroria speciale, ata e kanë marrë nga prokuroria e rregullt dhe tani nuk janë, domethënë, nuk mjaftohen me ato prova me të cilat disponojnë. Ligji e mundëson tërheqjen nga ndjekja, dhe në atë rast parashihet që gjykatësi individual apo këshilli gjyqësori përbër nga tre gjykatës në qoftë se bëhet fjalë për vepër për të cilën dënimi është mbi 10 vjet, të sjellë vendim për ndërprerjen e procedurës, të cilin vendim ja dorëzon edhe të pandehurit dhe mbrojtësit, dhe po ashtu parashihet edhe një diçka tjetër që ai vendim ti dorëzohet edhe të dëmtuarit. Megjithatë, profesoresha Bilalli theksoi se prokuroria speciale duhet t'ia sqarojë opinionit se është kjo tërheqje nga ndjekja për këtë rast, apo është ndonjë institut special që po krijohet në këto kushte. Gjykimi për rastin e Kumanovës i të akuzuarve, faktikisht për rastin e Kumanovës, ka vazhduar edhe sot me dyert të mbyllura. Po prezantohen materialet të mbledhura nga Drejtoria për Siguri dhe kundër zbulim me masa të veçanta të hetimit. Avokatët mbrojtës nuk janë të sigurt se edhe sa gjykimi për këtë rast do të jetë i mbyllur për opinionin, por me dinamikën e seancave do duhet të mbarojë së shpejti. Seanca e arshme është caktuar pas 4 ditësh më 24 janar. 9 maj të vitit të kaluar në lagjin e trimave në Kumanov, grupi armatosur i cili tani po gjykohet, u përlesh me policinë e Maqedonisë dhe nga kjo përleshje mbetën 20 të vrarë, prej të cilëve 8 policë dhe 12 të tjerë nga grupi armatosur. Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë ka kërkuar nga Serbia që të korrigjojë urgjentisht emrimin e Republikës së Maqedonisë nga ana organeve shtetërore të shtetit serb. Reagimi erdhi pasi në opinion dolën disa fotografi të biletave për pikat pagesore në të cilat Maqedonia referoi si ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Përdorimi referencës dhe shkurtesa nga referenca në vend të emrit kushtetues të Republikës së Maqedonisë është në kundërshtim me marrëdhëniet e krijuara diplomatike midis Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Serbisë. Kjo paregullsi duhet menjëherë të korrigjohet. Besojmë se provokimi i tillë i cili lëndon gjenjat e qytetarëve të Maqedonisë nuk është pasqyrë fqinjësisë së mirë. Është i papërshtatshëm dhe i turpshëm emrimi fqyjes mes fqinjeve, theksojnë nga Ministria e Jashtme. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale ka promovuar dy projekte për pensionistët për këtë vit, vizitë shtatitore në banjë dhe udhëtim falas për fundjavë në ndonjë prej destinacioneve turistike brenda vendit. Për realizimin e këtyre projekteve, Ministria ka ndarë 35 milion denar për projektin e parë dhe 3 milion për të dytin. Të drejtë aplikimi do të kenë ata pensionistë që nuk kanë shfrytzuar ofertat e tilla vitin e kaluar. Vizit shtat ditorëshe në banjë dhe udhëtim falas për një fundjavë janë dy projekte që i ka organizuar Ministria për Punë dhe Politikë Sociale për pensionistët. Projekti i parë ka filluar të implementohet që nga viti 2010, ndërsa i dyti nga viti 2015. Ministri i Punës dhe Politikës Sociale Ibrahim Ibrahimi njoftoi se të gjithë pensionistët e interesuar kanë të drejtë ta shfrytëzojnë njërën ose të dyja ofertat, duke filluar aplikimin që nga sot. Afati i fundit i paraqitjes do të jetë 20 shkurti. Si të zainteresirani, pensioneri, po që në vaj që denes 20 januari,
Të gjithë pensionerët e interesuar, duke filluar nga sot, 20 janar deri më 20 shkurt të 2017, mund të lëshojnë kërkesë për shfrytëzim të këtyre dy projekteve në zyrat e Fondit të Pensioneve dhe Sigurimit Invalidor të Maqedonisë. Të drejtë shfrytëzimit të këtyre dy projekteve kanë shfrytëzuesit e pensioneve pleqërore, familjare dhe invalidore, të cilët jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Ibrahimi njoftoi se projekti Vizit 7 ditorëshe në banjë është një udhtim 7 ditësh përfshir gjithë nevoja që pensionistët mund të kenë, ndërsa kjo do të realizohet nga muaji mars deri në muaji nëntor. Vova prilika bi podsetil deka uslugata za banjsko klimatska rekreacija. Me këtë razo të kujtoj se oferta e shkuarjes në banjë mund të shfrytëzohet njëherë për periudhën nga marsi deri në nëntor të 2017, i cili zgjat 7 ditë dhe përfshin 6 net me 3 ngrënje në ditë, terapi, kontrollim shëndetësor i detyrueshëm dhe shpenzimet për udhtim, duke përfshir biletën kthyese të autobusit pas përfundimit të shërbimit. Ndërsa projekti i dytë udhtim falas për një fundjavë, tregoi Ibrahimi veçtierash e ka të organizuar edhe transportin prej vendit në të cilën jeton deri tek lokacioni i hotelit, që gjithashtu është i rezervuar në kuadër të projektit. Do të ka uslugata banjsko besplaten turistički vikend za koristje na penzija. Oferta udhëtim falas për një fundjavë përfshin 2 net me 3 ngrënje në ditë dhe është organizuar transport në autobus nga vendi që ata jetojnë deri në vendin e hotelit të rezervuar. Hotelet në të cilat do të realizohen këto oferta gjenden në vende turistike dhe atë në Ohër, Presp, Perov, Strug dhe Krushev. Pensionistët që e kanë përdorur edhe vitet e kaluara njërën prej këtyre ofertave, nuk kanë të drejtë që të njëjtën ta shfrytëzojnë edhe këtë vit, në mënyrë që t'u lihet hapësirë për shfrytëzim të ofertës atyre që nuk kanë pasur mundësi vitet e kaluara. Për këto dy projekte, Ministria për Punë dhe Politikë Sociale ka ndarë mjete financiare edhe atë për projektin e parë 35 milion denar dhe 3 milion denar për projektin e dytë. Gjatë fundjavës dhe të hënën, moti në Maqedoni do të jetë stabil me temperaturat të ulta, të cilët në shumë vende do të arrin deri në minus 10 gradë Celsius. Të dielën do të jetë më së ftohti dhe temperaturat do të cilët prej minus 16 deri në minus 7. Në mëngjes do të kemi paraqitje të mjegullës, temperaturat ditore do të cilën prej 0 deri në 6, kurse në vendet me mjegull do të ngelim në 0. Drejtoria për punë hidrometeorologjike njofton se të martën dhe të mërkurën do të ketë rritje të vranësirave me rreshje të kopaskoshme të borës, ndërsa në pjesën jugrindore të vendit do të ketë rreshje të shiut dhe të borës. Rreshjet do të jenë të ngadalshme, ndërsa në pjesët jugore dhe perëndimore të vendit do të kemi ndryshim të intensitetit, por sasia e borës nuk do të rritet. Të mërkurën si pasojë rritjes së të ftohtë, ko paskohet do të fryë erveriu i cili do të shkaktoj temperatura prej minus 3 deri në 3 gradë Celsius deri në fund të javës. Kryeministri Edi Rama ka thënë se votimi dhe numrimi elektronik nuk mund të realizohet në zgjedhjet e 18 qershorit. Lideria e krau të së gjatës ekstreme Marine Le Pen po i kryeson sondajët për zgjedhjet presidenciale në Francë. Ndrojmë temë të informacioneve, inaugurimi projektit të financuar nga Bashkimi Europian për ndërtimin e sheshit dhe urës së re në Mitrovicë është shtyrë në datë të pacaktuar. Zyrtarët e BE-s kanë njoftuar se shtyrja është bërë për shkak se punimet nuk kanë përfunduar. Por shtyrja si duket është bërë për shkak të kundërshtimeve të ashpra që institucionet e Kosovës po i bëjnë ndërtimit të murit nga zyrtarët komunal serb. Kundërshtit rreth murit që po ndërtohen në Mitrovicë duket se kanë shtyrë edhe ceremoninë e inaugurimit të urës kryesore mbi lumin Iber, e cila ishte paraqitur për sot. Data për një gjë të tillë do të bëhet e ditur pas arritjes së një marrëveshje të përbashkët ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit rreth kësaj çështje, ndërkohë që pritet që të dyja palët të takohen në Bruksel më 24 janar. Por zëdhënësja për politik të jashtme e BE-s Maja Kocianqiq ka deklaruar se arsyeja e vonesës së tillë ka ndodhur për shkak se punimet për rinovimin e urës dhe rrugës Mbreti Petër në veri nuk kanë përfunduar ende. Jemi duke vazhduar diskutimet me të dyja palët për të gjetur zgjidhje të pranueshme për të gjitha çështjet në lidhje me punimet në urën e Mitrovicës, ka thënë Kocianqiq. Ndërkohë krerët qeveritarë të Kosovës janë duke përsëritur paralajmërimin se muri i ndërtuar nga autoritetet
serbe të Mitrovicës e Veriut do të rënohet. Në fund të vitit të kaluar, Kuvendi i Kosovës ka miratuar një rezolut lidhur me ndërtimin e murit në mënyrë ilegale në pjesën veriore të Mitrovicës. Rezolut kjo me të cilën kërkohet që të prishet muri i ndërtuar brenda muajit janar të 2017. Edhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa u ka bërë thirrje drejtuesve të komunës së Mitrovicës së Veriut që të bëjnë rënimin e atij muri. Pasi që siç ka thënë ai, ndërtimi i murit është i paligjshëm. Matej Mustafa ka shtuar se nëse nuk vepron pala serbe do të ndërmarrë veprimet e saj qeveria e Kosovës për rrëzimin e murit. Bashkimi Evropian ka ndarë 1.2 milion euro për projektin e ndërtimit të urës, ku përfshihet edhe muri i cili ka bërë edhe ndarjen fizike në mes Mitrovicës së Veriut dhe asaj të jugut. Kryeministri Edi Rama ka thënë se votimi dhe numrimi elektronik nuk mund të realizohet në zgjedhjet e 18 qershorit. Kreu ekzekutivit shqiptar jep detaje se përse aplikimi i teknologjisë në zgjedhje është i pamundur. Rama thekson se kërkesa opozitës nuk është gjë tjetër veç se justifikim për humbje në zgjedhje. Ai rendit pretendimet sipas tij të gabuara që PD ngre për këtë çështje. E vërteta është se ne nuk kemi kërkuar asnjëherë votim elektronik. Kemi kërkuar vetëm identifikim elektronik të zgjedhësve në qendrat e votimit dhe numrim elektronik të votave. E vërteta është se me qeverinë e vjetër ram dakord që të mjaftoheshim në 2013-ën vetëm me dy projekte pilot, një për Tiranën dhe një për Fierin. Partia Socialiste nuk ka asnjë problem në parim me gjithë këtë revolucion digital, as Partia Socialiste s'ka dhe s'ka ka të di të ketë kundërshtim për të mbështetur një revolucion të tillë, nëse do të kishin fakte dhe si të plot se pengesa që nuk u ka përcyen dot në 2013-ën mund të ka përcyen në qershor të këtij viti. Lideria e krautë të së gjatës ekstreme Marine Le Pen po i kryeson sondazhet për zgjedhjet presidenciale në Francë, të cilët do të zhvillohen në prill të këtij viti. Kryetaria e Frontit Nacional ka 25 deri në 26% të përkrahjes së popullit, krahasuar me kandidatin tjetër favorit Francois Fillon, i cili në sondazhet e fundit ka marrë 23 deri në 25% të votave. Por pavarësisht shifrave që japin sondazhet, pritet që të fillon të mund liderin e krautë të gjatë në raundin e dytë të zgjedhjeve që mbahen në maj. Pas një kalvari të gjatë ligjor, ish-bosi i drogës Joaquin Guzman është ekstraduar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për mediat lajmi u konfirmua nga prokurori i përgjithshëm i Meksikës, i cili tha se në masa të rrepta sigurie, Guzman u nis me një avion drejt SBA-ve, pa specifikuar se ku do të mbëri. I njohur me nofkën El Capo, Guzman ishte dikur lideri i Sinaloa, një prej karteleve më të fuqishme të trafikut të drogës në Meksik. Veç famës që fitoi prej këtij biznesi, Guzman u bë dhe më i njohur pasi u arrestua dy herë nga autoritetet meksikane dhe të dyja herët mundi që të arretise në mënyrë spektakulare nga burgu. Pas arrestimit të tretë, SBA nguli këmbë për ekstradimin e tij dhe duket se Meksika ka qenë më së lumtur t'ia plotësoj këtë dëshirë, duke hequr një peshë mjaft të sikletshme nga vetja. Janë disa shtete amerikane, mes të cilëve Arizona, Kalifornia dhe Teksasi, që kanë ngritur akuza kriminale ndaj El Capos, përfshirë trafik droge dhe vrasje, diçka që e bën të paqartë se ku do zhvillohet gjyqi i tij. Të ndëruar shikues, këtu kemi përfunduar me këtë edicion informativ, faktikisht me edicionin e fundit, domethënë për në gjuhën shqipe për sot. Për informacione të reja ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit qenja.tv. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj natën e mirë.